Një ditë, shumë kohë më parë, kur perëndit ndërhynin në punët e njerëzve, klasi një sherrë ndërmjet tri perëndeshave se cila prej tyre ishte më e bukura. Si mbretëreshe perëndive të pavdekshme, më e bukura jam unë. E dashur Hera, ti mund të jesh mbretëreshe perëndive, por unë jam perëndesha e urtësisë. Urtësia është bukuri dhe bukuria është urtësi. Ato janë e njëjta gjë. Marrëzira Hera, unë jam perëndesha e dashurisë. Me që kam fuqinë e dashurisë, atëherë jam më e bukura prej jush. Mjaft. Unë e kam zgjidhjen për problemin tuaj. Zeusi propozoi që të bëjë një garë për të përcaktuar se cila do të ishte më e bukura. Për të gjykuar garën, u zgjodh Parisi, princi i Trojës. Dhe ai do t'a jepte vendimin duke i dhënë fitueses mollën e Zeusit. Ma, ja dole kësaj herë, mikesha ime. Prit! Mos e ha atë mollë, sepse ajo është nga Perëndit. Perëndit? Zeusi, për qënë të sakt. E pse ma qoj Zeusi këtë mol? Është një çmim që ti do t'ja japësh njërës prej nesh, asaj që duke ty se është më e bukura. Është një nder i madh, o Paris Fisnik. Tani, po të kursej kohën të ndë. Ma jep mua molën dhe si mbretreshe perëndive do t'jap fuqi të më dha. Me që je princ tashmë e ke fuqin. Ma jep mollën mua dhe unë do të jap urtësin më të madhe. O, Paris Fisnik, ti je i urtë më shumë se vitet e tua. Tregoje këtë duke më dhënë mua mollën dhe unë do t'jap ty dashurin e gruas më të bukur në tokë. Po, e di për cilën po flasë. Helenën e Spartës? Por ajo është e martuar me mbretin Menelaus. Vetëm një telash i vogël, ta siguroj. Edhe ajo është vajza Zeusit, e pavdekshme si ne. Zeusit nuk do t'i pëlqej kjo. Me Zeusin e zgjidh vetë. Është e bukur, a? Apo jo? Ajo do t'jetë e jotja, në shkëmbim të asaj molle. Ndoshta nuk është ide e mirë. Nëse parashikimi do ishte i vërtet, unë që tani kam frikë për saj. Parashikimi, bah! Nuk është asgjë më shumë se sa një ëndër e nënës tënde. Troja nuk do digjet as nga dora jote, as e dikujt tjetër. Për shkak të kësaj ëndre, unë u mallkova nga prindrit e mi dhe përfundova të bëj jetën e një bariu. Si mund t'jesh kaq e sigurt? Sepse tashmë ti je riemruar si princ dhe je bërë kampioni më i madh i Trojës. Tani unë po t'jap mundësin të fitosh edhe zemrën e Helenës, si thua. Tani, ja se si do të shkojnë gjërat. Madhëria juaj? Nuk ke nevoj për formalitetet diplomatike, Parisim. Çfarë nderi detyrohet Sparta, princit të Trojës? Formalitetet diplomatike, mbreti Menelaus, dhe sigurisht kënaqësinë e shoqërisë tuaj të këndshme. Jam i lumtur që e dëgjoj. Ka kohë që e prisja. Më thuaj, si është papai yt? Ah, gruaja ime, Helena, dua që të njihesh me një mik. Mbretresha Helen, më lejoni të prezantohem. Unë quhem Prit. Do ta gjej vetë emrin e këtij princi që ka ardhur të na vizitoj. E po mirë. E ke të vështirë, zonja ime? Oh, jo, zotëri. Vetëm po mendoj diçka.
Për çfarë bëhet fjalë? Po mendoj se sa i sinqert do t'jeni ju. E ke fjalën për emrin e ti? Mendoj për gjithçka mbretim. Kam dëgjuar histori për një princ nga Troja e Largët që është i famshëm si për bukurinë ashtu dhe për sjelljen e tij. Ju jeni Parisi, princi dhe kampioni i Trojës, jam e saktë? Ke shumë të drejtë, Helen. Ky është Parisi i Trojës. Ju siguroj që kënaqësia është e imja. Pra që nga e vërtet ajo që kam dëgjuar. Mirë. Atëherë, këtë mbrëmje do të shtrojmë një gosti për nder të princit Paris. Do t'jetë një nder për Trojen që të nderoni tryezën tonë. Dhe pastaj a ju bitë dhe ta? Jo, por ndoshta ti po. Më kujto që të dalë gjueti me ty. Tregimtar jashtëzakonshëm, princi Paris. Faleminderit, zonjë. Për Spartën! Dhe për Trojën, gjithmonë qofshim të bashkuar. A mund të kërcej? Do isha i lumtur. Ky kush është? Nuk ja kam idenë. Këtë them se di. Do ishte ide shumë e mirë, vetëm nëse... Nëse çfarë? Asgjë, haroje. Si thua për këtë këtu? Nëse çfarë? Vetëm nëse nuk po planifikoj të rije, vetëm kaq. Po pse të mos rri këtu, Paris? E ja ti kim bashkë, Helen, në Trojë. Dhe pse duhet ta bëj këtë? Sepse të kam dashur më shumë se çdo njëri tjetër. Po ti nuk më njeh fare. Dashuria ka qenë shoqja ime në mungesën tënde dhe dashuria e njeh dashurinë. Ania ime po të pret. Eja, unë të jap dashuri të pastër si agimi dhe të këndshme si shiu i verës. Të nisemi, burra, shpejt! Çfarë ka? Unë nuk isha krejt e sinqert me ty sot në Spartë, sepse dhe unë gjithashtu të kam dashur nga larg. Nuk të njihja, por gjithmonë të kam ndjerë. Ja, si tani. Po ne jemi bërë për njëri tjetrin e dashur. Menela do të kërkoj për mua gjithkund. Dhe kur ta marrë vesh vendin se ku jam? Atëherë ai do përballet me Perëndit. Sepse janë ato që na kanë bashkuar. Ti nuk e nje atë si unë. Çfarë? Çfarë ka? Edhe në terin e natës, bukuria jote ndriçon si rreze në shpirtin tim. Më trego për Trojën. Zonja ime, jeni zgjuar? Zonjë! Roje!
mos lini gur pa lëvizur. Mazëri, shërbëtore thonë se e din se ku mund ta gjej mbretëreshën. Sillini këtu. Tani kthehuni punës. Mlidhni këshillin e luftës. Po, Maveri. Paris! Paris! Unë të gjeta. Aje? E dia, e dia. Se po më kërkoje, ku shërir Aelia? Nuk jam budalache. Po, duhet të flasim. Si mund ta kundërshtosh vullnetin e Perëndive? Sepse është afërdita, perëndesha e dashurisë ajo që... Mjaft! Elena është mbretëresha e Spartës. Nëse nuk e kthejmë tek burri i saj, ne rrezikojmë shumë me mbretin Menela dhe vëllain e tij, mbretin Agamemnon. Por baba, kjo çështje nuk diskutohet Paris. Troja asnjë nuk mund ta mendoj mundësinë e një lufte. Nëse mundem, po dëgjoj këta vdektar që po vendosin fatin e bijës së pavdekshme të Zeusit. Çdo që është e vërtet për burrin tim dhe vëllain e tij. Ata nuk do të dorëzohen lehtë. Asu nuk dorëzohem. Unë e dua me gjithë shpirt djalin tuaj dhe nuk do të ndahem prej tij aq sa ndahem prej mishit tim. Si mbret, unë nuk dua të rrezikoj të hyj në një luftë me Spartën dhe aleatët e saj. Por nga ana tjetër nuk dua të rrezikoj edhe zemërimin e Perëndive, duke i mohuar njërës prej tyre dëshirën e zemrës. Meq duket, janë të tjerë që po vendosin në mbretërin time. Jemi mirëpritur në Troj, për tani edhe për gjithmonë. Thirreni lajmëtarin. Dërgojeni fjalë mbretit Menelaus se dashuria hyjnore nuk mund të kërcënohet kaq lehtë. Helena, tani e Trojës do të rikëtu. Afërdit, unë po i besoj gjykimit tuaj. Nëse do ndërhyni për një luftë tjetër, nuk e toleroj. O, oh, tani Zeus, vajza juaj ka gjetur dashurinë e vërtet. Kjo është një ditë për t'u festuar. Të mos flasim për luftra idiote. Është dashuria e përkushtuar ajo që do t'ja frytet e përjetshme. Nëse ajo jep frute, le t'i këpusim dhe t'i ham me shije. Mos e vër në provë durimin tim, afërdit. Nëse i ndodh diçka Helenës, do jesh ti ajo që do të këputesh nga pema e Perëndive. E po, mirë, të shpresojmë që nuk do arrim deri atje. Tani mund të kthesh në Troj. Madhëri, keni ndonjë mesazh për mbretin tim? Sigurisht. E kam një mesazh për mbretin tuaj, por mos u shqetëso se doja të shoj vetë. Thërrisni vllain tim! Burra të Spartës! Sot do të nisemi në lundrim për të marrë atë që na kanë vjedhur! Kur të arrim në destinacionin ton, do të kodasim me shkaftësi dhe nuk do të rekojmë as pak më shirë, as kur të e kërkojnë! Akidi dhe Filokteti do të drejtoj sulmet tona. Tani shkoni, luftoni për veten tuaj, për njëri tjetrin, për mbretin tuaj! Një ushtri në botë nuk i bëndot balë këse forcë. Kjo forcë për një grua. Pa,
Dhe mi të gjitha një grua e bukur. Me një fytyrë që vlen mirë anje. Mirë, kushdo që të jetë ka pa dyshim fizikun tënd. Ashtu mendon? Në fakt, jo, lere fare. Kjo pa. Princi Paris? Po, çfarë ka? Im zot, mbreti do të jeni në pozicione. Në pozicione? A i tha të nxitoni. Spartane dhe Mikenase. Duhet jenë mira të tila. Kërkojnë të dorëzojmë Helenën ose të luftojmë me forcat e ushtrisë të tyre. Pra ata na kanë shpallë luft për një grua. Ju thash që ai nuk do të ndalet. Ti nuk duhet ishe këtu. Nuk është ashtu i dashur. Unë jam aty ku duhet të jem. Shpejtoni, Menelau dhe ushtria e tij do të zbarkojnë brenda një ore. Nuk e doja këtë për ty, për ne, për Trojën. Asu nuk e doja i dashur, por ky është çmimi i dashurisë. Do ta paguaja 10 fish këtë çmim për gjithë çast tjetër në krahët e tu. Paris. Do të lëvizja edhe yjet e qiellit nëse kjo do të na mbante bashk. Më premto diçka. Çdo gjë. Që do gjesh dikë për. Jo, këtë jo. Një herë më ke kërkuar të jemi sinqert me ty. Tani po të ta kërkoj unë. Unë nuk do t'i mbietoj kësaj lufte. Dhe as Troja. E ka parashikuar kohë më parë nëna ime këtë. Por ti duhet të jetosh gjatë dhe e lumtur, larg nga lufta dhe nga rreziku i vdekjes. Më premto se do e gjesh ti kë që do të bëj përsëri të lumtur. Nuk mundem. Mundesh, dhe do e bësh. Duhet të shkoj. Më premto. Më premto, Helen. Unë të premtoj. Betejë që u zhvillua atë ditë ishte vetëm fillimi i një lufte të gjatë. Një lufte që do të zgjaste një dekadë tërë. Lufta e madhe e Trojës. Më pas, muri i madh dhe i fortë i Trojës u dha atyre mundësinë që t'i sulmonin Spartanët nga lartë. Spartanët humbën shumë shtarë të tyre, madje nga ata më të fuqishmit. Dhe kjo bëri që ushtria e Menelaut të bënte sikur të rriqej, një lëvizje strategjike tepër e holl kjo. Troja nuk e priste kurrë se çfarë do të ndodhte më pas. Ushtria spartane ndërtoi brenda 3 ditësh një kal prej druri dhe i afroi atë tempullit të Athinës, perëndeshës së luftës, që ndodhej në Trojë, në shenjë paqeje ndërmjet tyre. Edhe më pas bëri sikur po kthehej natë dhe. Trojanët, tashmë të gëzuar nga fitoria, e futën kalin e drungë brënda mureve si një simbol të fitores së tyre dhe e vendosën pranë tempullit të Athinës si një dhurat ndaj perëndis. Kur erdhi nata, Akili dhe burrat e tij dolën nga barku i kalit të drujt në fshehtësi. Më pas, hapën portën kryesore të Trojës. Jetu humbën dhe gjaku derdh si kur më parë. Dashurinë e tij të pavdekshme, Helenën,
Parisi dhe jetën e tij të vdekshme. Për një grua të pavdekshme, u dhanë shumë jetë të vdekshme. Helena u mirëkuptua dhe u kthye për sërimin e laut, duke lënë pas një troj të rënuar dhe të masakruar, që nuk do të shikte më jetë për shekuj me radhë. Dashuria ndër një vajzës së pavdekshme të Zeusit dhe një njeriu të vdekshëm çoi në një shkatërim të tmerrshëm. Dhe atë shkatërim e shkaktoi çmenduria e dashurisë së Parisit. Por e tillë është dashuria vërtet, dhe disa histori dashurie janë aq të bukura saqë ato jetojnë përtej qyteteve dhe mbretërive të shkatëruara. Këto histori të shpojnë zemrën.